edhe Andrea mu përzite po dhe marse në eri brezit. Jo, në shkipe ju qanë në eri. Unë do të marë për të fijuar në eri. Andreas. Unë të shkoj do bërë qëtë një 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 Shëndet familjarisht. Ju falënderoj. Gëzoje të rrojë presidenti mirë morë. Na besi marr zapan ai neuron. Na gëzoje për zotërin, zor. Dhe marrim për Elton Lanaj. Rrojë të rrojës. Ndare juaj, falënderoj. Dajo të rrojë, vero. Rrojë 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 të rrojë, vero.